Mirëmëngjes të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe qof lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë këtë të shtunë të lusim së bashku lutjen e mëngjesit apo mëngjesorën. Sot është shtunë dhe jemi në javën e tretë gjatë vitit liturgjik cikli B. Psalmet i marrim nga java e tretë e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Aleluja. Himni. Agimi i vishet qelit, dita i përshkohet ruzulit. Jehona shigjeta drites, qahet gjdo tokë rëshqitse. Të bjerë fantazma e natës, të shembet mëkati i mendjes. Të shuhet gjdo të mërë që solin e ersir, nata fajtore. Në mëngjes ajo e fundit që shtrirë për dhe e presim, për ne në drejtë të zhduket derisa më këngë bën zhurmë. Atit hy i qof lavdia dhe birit të ti të vetëm, me shpirtin gushlimtar, ndërshekujt e amshuar. Amen. Antifona e parë, ti e afër o Zot dhe besnike janë të gjitha urdhrimet të tua. Psalmi 119, premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Dashuria ndaj hyjit është kjo që ne ti zbatojmë urdhrimet e tija. E gjem tek Gjoni Ungjilltar, kapitulli 1, reshti 53. Me gjizemër të thëras o Zot më dëgjo, dhe do t'i mbaj urdhrimet e tua. Klitha drejteje më shpëto që t'i ruaj dëshmit e tua. Para agimit zgjohem e të thëras në ndim, shpresoj në fjallën tënde. Sytë e mi zgjohen para rojes së natës për të përsiatur fjallët e tua. Ma dëgjo zërin si pas mëshire sate o Zot, e bëj të jetoj si pas gjygjit tënd. U afruan ata që më salvojnë dje keqas, janë larë nga ligjyt. Por ti o Zot je afër, besnike janë të gjitha urdhrimet e tua. Që moti di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Ti e afër o Zot, dhe besnike janë të gjitha urdhërimet e tua. Antifona 2. Qoft me mua o Zot urtia jote, ajo më ndimoft në vështirësitë mia. Kënga nga libri urtis, kapitulli 9, reshtat 1-6 dhe 9-11. O Zot më jep urtin. O hy i etërve të mi dhe Zoti mëshirës. Ti që me antë fjallës sate, krijove ruzulin. Që njeriu në krijove me antë urtis sate. Për të sunduar krijesat që ti i përftove. Për ta drejtuar botën me shenjtëri e drejtësi. Dhe për të gjykuar gjygjin me shpirë të drejt. Ma je purtin që rinë në fronë pranteje. Dhe mos më përjashton nga numri i fëmijëve të tu. Sepse jam shërbëtori yt, biri i sklavës sate, njëri i vogël e jetë shkurtër. I pa aftë për të kuptuar gjygj e ligjë. Sepse edhe po të gjente ndërbite njerëzve ndo kush i përsosur, por në qofë se i mungon urtia jote. Do të vlerësohej për asgjë. Me ty është urtia që i nje veprat e tua. Që ishte pran edhe atëherë kur e krijove ruzullin. Edhe dinte çfarë është e pëlqyeshme në sytë e tu. Dhe çfarë është e drejt në urdhërimet e tua. Dërgoje prej qejve të tu të shejt. Qoje prej selisë së madhërisë sate. Që të jetë me mua të mundohet kra për kra me mua. Që të di çka është e pëlqyeshme para teje. Sepse ajo di dhe gjithçka kupton të më përcjell me maturinë veprat e mia. E të më mbroj me lavdinë e vet. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Qoft me mua o Zot urtia jote. Ajo më ndihmoft në vështirësitë e mia. Antifona 3. Besnikria Zoti që ndron për amshim. Psalmi 117. Grishje për të lavdëruar Zotin për dashurinë e tij. Lavdërojni Zotin o kombe të gjitha, madhërojni së bashku popujt të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh. Besnikria Zotit që ndron për amshim.
lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Besnikria e Zotit qëndron për amshim. Leximi i shkurtër marr nga letra e Shën Pali drejtuar Filipianëve kapitulli 2 rreshtat 14 dhe 15. Bëni gjithçka pa murmurim e pa vonesë, që të jeni pa tëmeta dhe të pastër, fëmijë të panjollë të hyjit në midis të kësaj breznie të prishur e dinake, në të cilën ndriçoni por si pishtar në botë. Përgjigje e shkurtër. E thëra Zotin ti je strehimi im. E thëra Zotin ti je strehimi im. E mira ime në tokën e gjallëve. Ti je strehimi im. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. E thëra Zotin ti je strehimi im. Këngë ungjillore Benediktus. Antifona. Shndritjo Zot ata që gjendën errësirë dhe në hijen e vdekjes. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmërusi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyj i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtojë prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që u premtoje etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit atit ton, se do t'na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të shliruar nga duart e armikut, në shejtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti, o djalosh, do të quesh profet i të tejet lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur rudhët, për t'a vënë në dieni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në sajet të zemrës së dashur të hyi ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qieli djelin, për të shëndëritur ata që gjendën errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hap ata në udhën e paqes, lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Shëndriti, o Zot, ata që gjendën errësirë dhe në hijen e vdekjes. Lutjet e besimtarve. Zoti ka dashur që Maria, nëna Krishtit, të jetë ngritur mbi të gjitha krijesat qellore dhe tokësore. Ti lutemi, shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. A ti mirë, të falenderojmë sepse Marinë na e ke dhënë për nënë dhe shembull. Më ndërmjetësinë e saj na shenjtëro. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Marin e bëre të dëgjueshme ndaj fjalës sate dhe shërptore besnike. Me ndërmjetësinë e saj na bën nxënës dhe shërptor të birit tënd. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Marin e forcove nën kryq dhe me ringjalljen e birit tënd e mbushë me gëzim. Me ndërmjetësinë e saj na i lehtëso mundimet dhe na forco shpresën. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Ti që Maris ja ke dhenë privilegjin që të bëhet nën për virtut të shpirtit shenjt, me ndërmjetësinë e saj na jep frytet e shpirtit tënd të shenjt. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. A ty unë që je në qiell, u shenjtëroft emryt, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tan, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi, amen. Të lutemi, bëj o hy i gjithë pushtetshëm që ta shpallim fuqinë e Zotit të ringjallur, kështu që sikurse e morëm pengun e dhuratës, të mund të fitojmë në për të dhurata qellore, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.